Ndërsa Ukraina përgatitet për një rigjallërim të ofensivës ruse, aleatët po testojnë limitet e mbështetjes ushtarake për shtetin në luftë. Pas një rezistence fillestare, Gjermania dhe Shtetet Bashkuara u dorëzuan për tanket dhe i premtuan Ukrainës 14 Leopard dhe 31 Abrams amerikan, por kancelari Scholz nuk duket i gatshëm të shkojë më tej dhe bën të qartë edhe një herë se nuk do dërgojë avion lufte apo trupa toksor në Kiev. Ai u kërkoi shteteve perëndimore të mos u bashkohen asaj që e quajti një luftë ofertash për armë të sofistikuara. Fakti që sapo kemi marrë vendimin për tanket dhe menjëherë debati radhës për avionet e luftës po ndizet në Gjermani, është diçka jo serioze dhe minon besimin e qytetarëve tek vendimet e qeverisë. Dua vetëm të këshilloj kundër nisjes së një lufte ofertash mbi sistemet e luftës. Por ndërsa Gjermania heziton, Polonia edhe këtë herë është shprehur e gatshme të transferojë avionët e luftës F-16 në Ukrainë, nëse NATO do t'i jap dritën jeshile. Njoftimin e dha fillimisht kreu i zyres presidenciale në Kiev dhe konfirmoi më vonë edhe kryeministri polak Mateusz Morawiecki. Sa kaq presidenti Zelenski në mesazhin e tij të radhës kërkoi që Rusia të mos lejohet në lojrat olimpike. Sot i dërgova një letër presidentit Macron mbi këtë çështje, teksa përgatitemi për lojrat olimpike të Parisit, duhet të jemi të sigurt se Rusia nuk do të jetë në gjendje ta shfrytëzojë aktivitetin për të promovuar agresionin. Thirrja e Zelenskit vjen ndërsa luftimet në lindje të Ukrainës vazhdojnë të hedhshme, me forcat ruse që po përpiqen të avancojnë në Liman, Bahmut dhe Avdivka. Edhe rajoni i Kherson po përjeton luftime të ashpra, ku të paktën 3 vetë humbën jetën në bombardime. Një viktim dhe 3 të plagosur u shënuan në qytetin verilindor të Kharkiv. Në një deklaratë të hënën, ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov tha se Moska nuk i ka humbur shpresat që në Europë do dalin forca politike të interesuara për dialog.